Mbishkrimet shitet, okazion shitet me ulje, apartament me hipotek identifikon në të gjithë qytetin e Durrësit. Në të njëjtën kohë kur pallatet e rinj vazhdojnë të lulëzojnë si kurpullat pas shiut. Por ata që duan të blejnë janë shumë të pak në numër. Durrësi është kthyer në një dëshmi jo vetëm I ndërtimeve që nuk mund të numërohen, por edhe I masakrës që është bërë bregdetit të tij. Objekte të shumtuar gjigant që duket se të sfidojnë me ironinë e tyre. Pa infrastrukturë, pa gjelbrim, pallate që qëndrojnë pranë njëri tjetrit. Grinat e ulura, dritat e fikura janë treguesit e apartamenteve të pashitur. Kjo është panorama që të ofron qytetin çdo mbrëmje. Por nëse fuqia blerëse ka rënë, pse vazhdojnë ndërtimet? Kush do mund t'i blejë apartamentet e rinj që shtohen dita ditës? Medalja në këtë rast ka dy anë. Së pari, numri në rritje I pallateve në ndërtim dhe së dyti, numri në rritje I të pastrëve. Pa lënë më njëan çmimet e kripura, të cilat nuk ta mundsojnë blerjen e një apartamenti edhe nëse je I punësuar. Qytetarët shqiptar po investojnë gjithmonë më pak në blerje apartamentesh. Gjatë viteve të fundit, ato kanë rënë dieshëm edhe sipas drejtuesve të agjencive imobiliare. Situata e vështirë pranohet edhe nga shoqata e ndërtuesve. Sipas tyre, aktualisht mbi 4000 apartamente janë të pashitur kryesisht në Tiranë dhe Durrës, pa haruar që vitet e fundit është rritur edhe taksa e pronës.